qeshemo i qaje vajzarina. Problematika e rrasë në ka sjellë në qytetin e Tepelenës. Jemi për zotin Agron Milori, i cili gëzon një pronë rrët 137 metra trual dhe në këtë trual ka 75 metra objekt. Për të hyrë në objektin e ti, shtëpin e ti, duhet ishë një palë shkallë, që në fakt janë këto që unë pokaloj tani, përse zotin Milori nuk keni një palë shkallë që të hyni në banes si njerëzit? Unë bas të dokumentave disponoj me legalizim që kam bërë në Aluiz Mingjirokatë dhe në hipotekën Tepelenë, prona që shikoni këtu për bazë është e imja dhe nuk më lejon bashkjes mje pleje për të bërë një par shkallë këtu. Po këto shkallët këtu, ku të qojnë? Ato shkallët qojnë të lokali i gjitoni për bazë që ka qenë dikur prone për bashkët e dyve. Përse bashkjet e Velen nuk ju ka lejuar që ju të bëni shkallët për të hyrë në objekt? Zonja gazetare ka ardhur shefi urbanistikës këtu, më porositi të lutëm shumë, më bëj kërkesën për lejet se do të miratoj. Ja bëra, ja qova doras, më thamanis me post. Ja kam quar me post. Më tha nuk e dua me post, ja kam quar me i Albania dy herë, një herë me inxhinier Tepelenës, nuk është kompetent. E kam marrë inxhinierin tjetër, ka bërë aplikim tek i Albania dhe do të afroj dokumentat çfarë përgjigje më ka dhënë bashkia Tepelenës. Çfarë përgjigje? Përgjigja e parë është inxhinieria është e paaftë. Mua më thotë jeni i gjobitur në bashkia Tepelenës se keni bërë punime pa lejen tonë. Dhe së më lirë, nuk e di, nga shikojnë ju qa punim e kam bërë këtu. Unë kërkova stopi një të bëj shpinë ti me të banushme, se unë nuk kam nga të dua vetëm një palë shkalla dhe asë një tjetër. Për të provuar vërtetësinë e fjalëve të zotit Agron Milori, emisioni Stop ju drejtua Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Drejtoria Tepelenë. Dhe në fakt, kemi të bëjmë me dy pasuri në emër të zotit Agron Milori. Bëhet fjalë për ndërtesën 15161 dhe 15324 që është trualli ky i dyti. Pretendimet e zotit Agron për të ndërtuar shkallët janë pikërisht në pronën e tij, që është përfituar nëpërmjet legalizimit e të ndryshe nga Luizni i dikurshëm. Kufitari i tij është komshiu me pasuri 15162, por që nuk ka në hartat e kadastrës rrugë kalimi pranë pronës ose në pronën e zotit Agron Milori. Gjithashtu na konfirmua që mes dy këtyre qytetarve nuk kemi mbivendosje prone. Ka një rrugë kalimi që sot shfrytëzohet si e tillë dhe është pronë shtetërore e cila mund të shërbej si rrugë kalimi për komshiun e zotit Agron Milori. Kjo i bie që është si pjesë trualli? Po. Kjo i bie objekti? Kjo është objekti, te via kuqe këtu. Po, është objekti. Objekti. Kjo është pjesa e trualle? Kjo është funksional, pjesa. Trualle funksional që ka marrë. E, kuptaj. Ndërsa kjo pjesa këtu është? Është e pjesa ati. Qytetari tjetër. Kjo këtu, mund të më tregoni, është rrugë. Kjo, ndërkohë në për kadastrën, kjo pjesa këtu në fakt është në pronësinë e Agron Milori. Tjetër. Ka është rezultat i trualli të blerë nga Luizmi. Në qërë se flasim për atë zotrin tjetër, për këtë pronën këtu, pasuria e saj bie 15162. Janë kufitar, do me thënë, mbivendosje s'kanë. Në nëntor të vitit 2020 është kthyer përgjigja negative zotit Agron Milori nga bashkia Tepelenë për ndërtimin e shkallëve dhe rrethimin e pjesës oborrit të tij. Janë listuar 10 mungesa nga ana e bashkisë Tepelenë në mënyrë që të mos pajiset me lejen e kërkuar. Kërkesat ose mungesat janë nga më të ndryshme, duke filluar nga debitor i subjektit aplikues, debitor i zotit Agron Milori, ndryshimi deklaratës paraprake për kryer punimesh në kërkesë për leje ndërtimi, mungojnë pamjet, madje është specifikuar edhe dyshimi që ka drejtoria e urbanistikës në lidhje me certifikatën e zotit Agron Milori. Do shkojmë dhe të flasim me drejtorin e urbanistikës, Lorenz Bami. Po. Do të ndërtoj shkallën, po. Përse nuk lejohet? Ai zotria sot duhet të bëjë aplikim në sistem siç e ka ligji së bashkisë. Unë flas vetëm për pjesën e Agronit, se aplikuesi një farë mënyrë dhe unë mund bëj viktim. Shkoj marr një aplikues që nuk e njoh, edhe mund të jetë debitor. Edhe jam i detyruar t'ia paguaj bashkisë, unë e gjet atë. S'më tha mua bashkia merr këtë aplikues, më kupton? Zyrtarisht të plotësoj këto pika që diskutove që nuk citove edhe këtë pagesën 5000 lekë të reja, zhvilluesi është investitori ose pronari në këtë rast si janë bashkë. Si zhvilluar, si pronar, si investitor janë njësoj në këtë rast. Ju keni prishur ato shkallat ekzistuese në mënyrë që të bëni pa shkallë të tjera. Po, në këtë fazë, ku keni një ku jeni fotografuar këtu. Keni patur marrje qoftë me shkrim, me çfarë? Keni patur një lloj komunikimi me bashkinë që keni bërë veprim të tillë? Erdhi policia bashkiake. Më thotë zot qytetar,
Ke certifikat pronësie, po, ja da. Do na falësh, vazhdo punimet, vetëm beton nuk do hedhësh. Do ta mbjell me bari, thashë, vazhdo punimet. Po. E pa kyra, që ju anko shoku, i do varve, po, se do të mulloj të tia. Po. Eri me vratë, doha mua, do ta matër, do ta bëj, bëni kërkes, do ta marqet. Faktet, a i nuk ishtë certifikat pronësie, e një muan këta masivisht, e mori koronë. Një zetë janar, të një të njëshit, të kamar. Dhe Edhe unë kam barasë një punim edhe 7 janë atje. Kam lëvizat vetë, kam qoharorën, ta bërja thurit e si qash me dozo me lule. Edhe blokimin këta janë, ajtë të zbjohë, nuk palim me shkrip. Vesë një ftoj kër e finisë në agronisht janë. Me qilin si e peti, more. Të lutem, në jep autorizim t'i datë për zot pronën, s'ta thurë pronën, nuk me shkallak. Ta bëj të thur me vazo me lule pronën time. Te pjesa e pronës tuaj mund të vendosni vazot me lule dhe diçka tjetër. Mjafton që mos bëni asnjë betonimi. Po. Ço të kuam? Madje. Vazo me lule të dëgjoj pak. Edhe shkallët druri artistike mund t'i vendosni. Në një i bëjnë t'i gëllëm në stonë. Tani e duke folur tamam. A, bro. Ti struktur të qmëntush me 6 muaj. 6 muaj do t'i do, hajde prishit për 6 muaj. Ty të mjë të palatë. Pa ndërtuar, pa, jo me betone. Pa beton mërla, do t'i bëjnë me dru, si do t'i do t'i bëjnë. Dëgjo. U dua vazot me lule. Vazo, po? Mund vësh ty ke dy forma. Po. Ose ti vësh fix në kufirin ku e keni ndarë, ku e keni... O në kufi vazot, edhe të bish dakord me atë që ti vën këtu edhe ti kufirin tënd edhe untimin, pra të keni rënë dakord, ose do spostosh të paktën 1 metër nga kufiri që e ke ti. Atë mund t'i vendosësh pa e pyetur. Po jam spostuar 4 metra. Jo, jam spostuar. Mos e thua vetë, të lutem, dhe ai thotë pse ma bëre këtu kufirin, do ta bëj unë. Kush je ti? Çfarë është bashkia Tepelen që vën në diskutim një titull pronësie? Ja. Mbi çfarë ligjore e vënë në diskutim një titull pronësie? Atëherë. Kjo ju si drejtori urbanistike, si e vini në diskutim një titull pronësie? Ja, si e vë, duke pasur dy pal dokumenta që janë në kundërshtim me njëri tjetrin. Si ka mundësi që nuk kanë mbivendosje në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës dhe krijohet një mbivendosje në drejtorinë urbanistike së bashkisë? Pra që nga momenti që un kam dy, domethënë kam dy certifikata me të njëjtin, domethënë me të njëjtin pron, edhe këtit edhe këtit, un çfarë do bëj? Kët si do ta marr këtë gjë? 1 2 O zotre. O zotre. Ja ta marr, ta marr. Që në momentin që un konstatoj ndërtim pa leje që unë vetë jam pjesë e degës teknike, që në momenti që jam këtu, unë jam i detyruar t'ia çoj institucionit për kacesh. Ku ja ke çuar? Ja kam çuar. Të lutem, mund të më vësh në dispozicion në dokumentacionin që ke çuar? Ku i ke çuar? Po. Patjetër, urdhra. Ma vjen në dispozicion pak. Patjetër. Patjetër. Kjo është domethënë, është dërguar. Ka data jo. Po. Kjo është e punuar nga inxhinier Lorenz Pame. Unë bëni, kur e ka punuar, se ka. Më fal pak, ta lexoj pak, dhe bashkia Tepelen e ka bër, është kthim përgjigje për agron Milorin, për DNI Inspektorati Mbrojtjes së Territorit, Policia Bashkiake, Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Kjo është një kthim përgjigje që i ke bër agron Milorit dhe Brahim Caushit dhe ja ke çuar për DNI dhe këtyre. Kjo është një shkresë që ke bërë ti. Po çfarë do të tregosh? Do të lutesha shumë edhe do ta bëj këtë ndër mos ja japsh sa mirë të. Po para fare do jap të gjitha të skandal, të qeshë, të jetë skandal, të qeshë, të kënaqesh. Vërtet është skandal, nuk mund të thësh. Tani kjo është një shkresë që keni përgatitur ju në kurrikulum. Do të falja edhe nëse është duke fare. Do të falja. Sinqerisht, more zotri, çapo flet, more zotri, çapo flet, more zotri. Edhe po ta ishte këtë filmim, është skandal institucional, më beso. Ke shumë të drejtë. Është skandal institucional, njërë bashkia Tepelenës për drejtorin urbanistikës që ka. Ke shumë të drejtë, të jap shumë të drejtë. Skandal institucional për juve si drejtues në bashkinë e Tepelenës. Për këto paçavure që bëne. Ke bërë një shkres me kokën e bashkisë Tepelenës dhe ke kthyer një përgjigje Agron Milorit dhe Ibrahim Caushit, dy komshive që janë në konflikt për tyrë në banesë, dhe ke vënë në dieni tre institucione, thua se ti je institucioni më i lartë që ekziston në Republikën e Shqipërisë. Edhe ke guximin dhe ma tregon dhe mua. Je, okay tani. Edhe ke guximin dhe ma tregon dhe mua.